Ndodhemi në rrugën Gjon Nikollë Kazazi. Në rrjetet tona sociale kemi pranuar ankesa të shumta të qytetarëve për problemin që po qëndron këtu para meje. Madje ky grumbull me gurë ka muaj që po qëndron këtu, duke e bërë të pamundur kalimin e këmbësorëve. Sipas banorëve aty, por prapa kamerave të televizionit syri, kompania e ujësjellësi Gjakova ka intervenuar në sanimin e një gypi dhe që nga ajo kohë trotuari ka mbetur i bllokuar. Një kalimtar tha se është tejet e rrezikshme kjo situatë, e sidomos për fëmijët. Është turp me konë kështu, kohën e sotit. Duhet me konë të interesum për popli. Ka do me shku popli, ku do me shku? Haj, që unë e udesht me hi, mundet më mëndon kërri, ka lojnë të mi shumë, ka të mi shumë është të vërtit. Kohën i ka, i ka bële, po 5-6 mujë ka. Ndërsa nga kompania ujësjellësi Gjakova na thënë si në vijim. Intervenimi në rrugën Gjon Nikollë Kazazi është e vërtetë që ekipet tona para ca ditësh kanë intervenuar në këtë lokacion në sanimin e një defekti të lajmëruar për arsye të komplikimeve gjatë intervenimit. Defekti nuk është përfunduar plotësisht, ndaj mbetjet anësore nuk janë eliminuar krejtësisht. Primare për ne është që konsumatorët të mos jenë kohë të gjatë pa furnizim me ujë. Intervenimi të njëjtit defekt do të vazhdojë dhe nesër, ku besojmë që do të bëhet sanimi i plotë i tij, si dhe largimi i mbetjeve anësore. Banorët mbesin me shpresë që ky problem të evitohet sa më shpejt të jetë e mundur.